Duke ju referuar një analize të gjykatës evropiane të auditimit, Partia Demokratike akuzoi qeverinë se vjedh 1/3 e taksave të shqiptarëve përmes tenderave publik. Deputetja Jorida Tabaku tha se kjo është edhe arsyeja pse rriten taksat. Sa më shumë para i merr qytetarëve, aq më shumë mundësi për të vjedhur. Se 1/3 tendera i pet pagar. Tani është botërisht i njohur fakti se qeveria është e angazhuar personalisht që në këto tendera të fitojnë kompani që janë klientë të saj, të cilët ndajnë vjedhjen me vetë kryeministrin dhe ministrat e saj. Nga miliona euro tendera të dhënë, 65 milion euro shkojnë pagar, thot Tabaku. Shqetësues është fakti, jo vetëm i tenderave pagar, por edhe i tenderave kur ka edhe një konkurus të vetëm, i tenderave që shkojnë për shpenzime luksi, i tenderave që i shkojnë drejt për drejt të njëjtëve persona, i tenderave që kryeministri tashmë vetëm i cakton dhe nuk bën asnjë garë. Korrupsioni në nivellet e larta po mban peng investimet e huaja, thot Tabaku, ndërsa si pasaj, edhe raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit pret për shantazh të kryeministrit Edi Rama ndaj bizneseve të huaja që të lidhen me klientët e tij.